Atëherë, diskutuam më herët për sos fshatrat e fëmijëve, për fëmijët të cilët janë në përkujdesje të stafit të sos fshatrit të fëmijëve dhe diskutuam për kushtet e mira që ata i kanë, mirë po për me vazhdu me pas një përkujdesje të plot me kushtet të mira, natyrisht se vazhdimisht sosi ka nevoj për fonde. Dhe një ndër projektet apo aktivitetet që zhvillohet çdo ditë në kuadër të mbledhjes së fondeve është edhe projekti Barazo Fatura, kështu që do të flasim pikrisht për këtë projekt dhe për një thirrje që vazhdon të jetë gjatë këtyre ditëve sepse fushata është e hapur e për të na treguar pak më shumë mënyrën se si të gjithë mund të kontribuojmë në mbledhjen e këtyre fondeve. Me ne në studio është Shpejt Uniku përgjegjës për mbledhjen e fondeve në SOS fshatrat e fëmijëve. Mirëmëngjesi, mirëseri dhe Shpend. Mirëmëngjesi, mirëse ju gjeta. Mirëmëngjesi dhe Shpend, më na tregu pak më tepër sigurisht për fushatën që është një fushatë që pak a shumë po besoj shikuesit edhe njohin se është viti i 10-ta, edicioni 10, thonë viti i 10, fushata 10 që e mbani, edhe nuk e di, është e radhës. Tash është e hapur apo jo? E vërtetë, është hapur, fushata është ende një hapur, më shumë se një muaj ka. Edhe si e përmend edhe ti është që 10 vite, domethënë është 10 vite me kompaninë Meridian Express, është me barazu faturën. Okay. Dhe dina që kur shkojnë në market, zakonisht fatura bëhet 3.97, 3.98. Edhe për ato 2 cent na nuk thejmë i ly pas një herë. Kështu që ideja ka ardhë kështu, që ato centa që të projnë, me udhëru për sës fshatrat e fëmijëve. Pra është një, vetëm ta sqarojmë për ata që eventualisht mund të mos e dinë. Pra është një pak a shumë një marrëveshje me një kompani me Meridianin që përmende, po tash ti kur ti ke këto minus 2-3 cent, domethënë i thuar katarës si me barazu. Po, apo ose të thonë katarë. Edhe më shumë, po. Ka ndodhur ka pas rast para disa viteve kur fatura është barazuar me 100 euro, jo me centa. Apo, kur e kanë marrë vesh kauzën për sus fatrat e fëmijëve. Unë sa të gjesta shpend me 2 euro më shumë mundi 1 milion agronit. Një do shumë, jo, se kem të fol për centa. Jo, centa po 100 euro, edhe jam po mirë euro. Jo, në fakti, aja veç sa të kushton zemra. Po, edhe këtë centa, nëse, si më ka një shpërndarje shumë madhe, se Meridiani është gjithandaj i Kosovës, ka shumë markete, kështu që po besoj që thjesht mundemi me ka 2-3 cent çdo ditë, 15 cent, 20 cent, 2 euro që po planta me kriju një buxhet mirë. Na e kena dhe thonjën tonë, pak për juve vlen shumë për neve. Kështu që çfarë dëndime që është, çfarë dëdhurimi që është për neve është i mirësuar. Të marrë parasysh që aktualisht i kemi 39 fëmijë, i kemi mbi 18 vjet i kemi 10 të rinj, edhe i kemi 600 fëmijë të tjerë në rrezik të braktisjes që i përkrahim. Atëre, çfarë dëndime që ka më konë, qoftë me Meridianit për mes kampanjës Barazo Faturën, qoftë prej kampanjave tjera për njëve është e mirësarë. Po, po qështë më shkanë projekte apo thirja për me Barazo Faturën? Dërisa po e diskutoni me agronin, shpesher, ne duke mos dash me u bëtë të te për me i thona, a bërë më këtë një cent, a bërë më i thyshë ato 2 cent, të cilat, fakt, janë tonat edhe ishtë dasht me u këthy në secilën pagesë që bëhet, po nga njerë duke mos dashur bëhemi të ti për që të themi për shembull për 1 cent ose 2 cent, ose ka edhe konsumator tjerë cilët presin rrenë e thonjë për 2 cent për e bën këtë halakon, ose për ashtin me pritë në rrenë. Po që ta spjeguaj paka shumë për shikuesin që këto 2-3 cent në fund të muajit bëhen mira euro. E vërtet, zakonisht me Meridianin ka ndodhë që kena pas të hyra që që të cekë edhe te me 1.000 euro, vjetë ka qenë dikur edhe 6.000 euro, po ka qenë 10 vjetori i kompanisë. Edhe në atë moment, vetë kompania ka vendosë me barazu faturën, kështu që dhurimi për 10 vjetorin ka qenë 10.000 euro. Viteve të tjera ka posë... Si vjetë ka një më të misi, ka një më të vjetorin. Si shkon keq, si shkon keq, natyrisht. Me një traditën, po. E mira e krejtë saj është që se cili dhurim, ose se cili cent që ju e ndani, del edhe në faturë. Dhe me thunë, Meridiani e cek atyre që është për sës fshati. Edhe në fund me siguri... Kjo vërtetohet për mes faturës? Vërtetohet për mes faturës, vërtetohet për mes rjetëve sociale tona, në që se henin në fund kërë kryet fushata, na edhe e postojna. Jo vetëm këtë donacion, po dhe donacionet e tjerë, se jena transparent me të regu edhe për të tjerë, për të gjitha të hyra që janë. Mirë, Agrona, fëtëm me bëllë logarin se kërë shpendi tha 6.000 euro e mblidhë në fund fushatës, tash imaginojni me i hithin dhe të shumë jarit një... Sona i ka nolë, a? Me i logarit pitimet që kam pikrish nga këto centa, e që ne nuk është se ja ofrojmë shumë veshin. Që sa vjetë dhe bëdhën që i bëj pagesa, sa centat më janë nolë prej
prej marketeve, prej lokaleve, prej aty në pagesave që i bojmë na. Prej ashtimisht për paguim me kartet, që thjesht e pagun ti, thjesht sakt shumë që është. Po për ndryshë, kje puna me centa është shumë, se di, nuk e di çfarë emni me janë gjithë e tha flanësa që na jenë dhe sikret pak me i thonë. Ti thunë një herë dy, pas mund është të në kohën me i thonë këdhe mani centë dhe dy centë. Po ndërsh të kërë marim. Po ndërsh të normal, me automatizëm. Me këthy kusurin tonë, ma ndë qa bënd ti me to është, që është i tjetër. Edhe në qëse kërë marim vesh ka uzën që po ndaljet ka shirë dhe pishtu në dy centë, tri centë, me sigurit dhe edhe reni kërë është, kanë me pas mirë kuptim. Për kauzën që qëndrën rrëpë. Pra, kushdo që gjatë tyre ditëve blenë në Meridian, barazojni faturën, nëse keni dëshirë me cent, ose nëse keni dëshirë edhe ma shumë mundin i milion, pra, mjafton me ju thonë që janë të interesu me barazu faturën, në faturë keni të vërtetuar se ato pare shkojnë aty ku ju i destinoni, edhe që ndërvite është dëshmuar që një fond, ju ardhur nga projekti Barazoj Faturën, natyrisht ka ndikuar mirëqenien e fëmijëve të cilët janë strehuar në SOS. Jo vetëm mendoja flas për shkakun janë disa fëmijë aty, sa gati 40 fëmijë plus 30 ata plus 18, edhe para ne na për fëmijët tonë sa shpenzimet i kemi në baza ditore, pra që thjesht për këtë nevojat që kanë ata. Edhe ata fëmijë normalisht janë tanët edhe i kanë nevojat e tyre që duhet mos më mungu kur gjë. E vërtet. Ka nevojë për fonde të vazhdueshme. E vërtet. Vetë e përmende kush ka fëmijë dhe din sa është kosto ja për me majtë një fëmijë e lere më 39 fëmijë. Për atë arsye, normalisht është e hyre konsiderueshme për Meridianit, po është minimumi që na duhet neve për me vazhdu misionin tonë. Pra minimumi, sepse normal që shpenzimet janë shumë më të mëdha. Duke ma parasysh që fëmijët janë të moshave të ndryshme, nevojat, kërkesat, natyrisht se janë të ndryshme. Normal. Fëmijët janë si ketë fëmijët. Kanë me shku në shkollë, kanë me hunger. Po kur përrit është benzimit me jamat më dhaja. E vërtet, e vërtet. Plus në programin e gjysën pavarësimit, ku i mbështetim këta plus 18 vjeqarët, aty i mbështesim ata financiarisht edhe për 3 vite, mundohemi që ata me gjithë një punë, është edhe qiraja aty, se ata masnej pavarësohen, letë të themi prej sës nanës, dalin me jetu vetë, kështu që sa ma shumë që ka të hyra është... Po ka nevoj për një mbi këqyri, ashtu. Në fakt, Shpence, e di që jo kemi diskutuar dhe ma erët edhe me mësafer tjerë kur kemi folë për... Nuk e di nëse ke qenë dhe ti, kur kemi folë për fushatën, po ta zëmë, e di që vazhdojnë që sa vjetë, përmendëm që edhe 10 vjetë me një kompani të njëjtë. A keni tentu brenda kësaj periudhë dhe me uzeru edhe me kompani të tjera? Kena tentu... Për shumë, janë edhe kompani telefonike edhe na kemi nevoj shumë shpesh për ato shërbime, ose marketet tjera që gjithashtu janë të rjet marketet që janë të mdha. A kemi tentu edhe që shumë përgjigje? Për kompani telefonike shumë mirë, ma e ve një ide, nuk e kena mendu ma herë. Jo se e di që mlidhe shumë centra dhe aty, kështu që... Po, ndërso me supermarketet tjera, me kompani të tjera, e kena dërgu si propozim, po shpesojmë që në të ardhëm, komu bu një muj, kret marketet kanë me pas fushatën. A keni tentu me diskutu me ta? Kemi tentu, jena në procese të negocimit, ta shikojmë se ku pari. Po, bëhet pyetje për mijëra euro, kështu që nështëta për ta është e dhimshme për disa nga pronarët e këtyre bizneseve. Një duhet për e... Po që ato mjetë nuk janë... Nuk janë të tyne. Po, nuk janë tyne dhe do të kishtë me qenë mirë me ju bashku kësaj fushatet, sos fushatrave të fëmijeve. Edhe ne shpresojmë që edhe pronarët e kompanive tjera kanë mu solidarizu edhe spakon një mujnë vjetë me ndohat të cinta për sos fushatrat e fëmijeve. Si me thjesht me një model të mirë, një shembol të mirë, apo ja, si kjojnë në rrasë të konkret. Për ndryshe, sa fështirë është me gjithë fonde, Shpence, se kjo është një fushatë që ju e javjep, si me thamë, një dorë, javjep një ndimë, po që që të edhe vetë shpenzimet për te kësa janë te për të mdo. Sa, si me thamë, sa po vështirësot, ose tashma nështë ta keni donator të përhershëm që janë aty edhe ndojnë pjesën e vetë, Natyrisht kemi donator të përhershëm, po asnjë herë nuk janë mjaftueshëm. Na shikojmë për të mbledhin fonde nga format të ndryshme, me kampanja të ndryshme. Nëse veç i vizitoni rrjetet sociale tona, e sheni që në nënstop ka diçka, një kampanjë të re, një fushatë të re për me mbledh fonde. Ka, po duhet me pasë shumë a shumë. Po, përveç kësaj kampanjës me barazu faturën, ne dim që edhe në fund vit janë disa, po ajo që është ma popullore, shtitja e kartolinave të sos fshatit të fëmijëve. Qarë metoda tjera përdoni për me mbledh fonde? Për momentin, jemi duke bu një fushat për një qërshor. Që kam e qenë? Për ditën e fëmijëve. Është me dhuru një orë pune për fëmijët e sos fshatit. Kemi me kontaktu dhe kompania, po dhe të tjere, do më thonë individet e tjene të hapën me dhuru, na e kemi kalkulu për apërsisht 5 euro është një orë pune.
Kështu që sa bojna diçka për një qershor, pse mos më dhuru një orë pune për fëmijët e sos fshatit. Pra, në vendin e punës, atë orën që punon në punën e përditshme. Po, e ndon, domethënë e ndon orën e punës që pezojna është 5 euro edhe i dhuran për sos fshatin. Qëse është kompani, shkon në marrëveshje, qëse është individ, mundet me u kysh në webfaqen tonë edhe dhurimi është shumë i lehtë, është soskosova.org edhe mundet me bëu dhurimin aty për atë. A keni fillu veç me kontaktu, se po, mai shkon shumë shpejt? E vërtet, kemi fillu me kontaktu, këto dite edhe e bujna publike në rjetet tona sociale, po qishpo e ja pasi ekskluzivitet këto. Përshpesojmë që kome qenë mirë, është diçka e re që nuk e kemi bua ma herët, po për rezultate më nuk po. Interesant, kështu, edhe kërë me ndonë nuk është që të kushton diçka. Në dhe një orë me punu për dikant që thjesht i duhen ato. Në vërtet. Mirë shumë. Në fakt, se kjo për me mbledh fonde, gjithmonë është pak e sikletshme. Do thonë, pak e sikletshme edhe me shku dhe me trokitën e për dyrë, më ndaj nuk e di që është pritja, po misioni ka uza është shumë rëndësishme, po jo, shumë i malë. Se më thonë, misioni është që ka, shkom për te një kontributi, se më thonë, modest që mundu me qenë i përkoshëm, duke pas pasysh këtë nevojat që ju i keni. Është vërtet, është pak vështirë, po zakonisht kompanit dhe individet që ne takohemi, si që të seke edhe te, është kauza ajo që qëndrën në mbrapa. Na me mburje themi që jemi familja me madhe në Kosovë dhe i kemi 39 fëmijë. Ta shkundë të dofon gjerisht, po. Atëhere, gjejmë bështetje, po ka raste edhe kur nuk gjejmë bështetje. Varsisht edhe prej politikave të kompanisë, po... Po në situatë të tilë, shpem që me metë në herë, thjesht keq, nuk është që keni ardha, edhe nuk është që lejohet me ardhe në atë gjendje. Me metë kesh nuk kemi mbet, po gjatë viteve në vijem ne po shkojmë drejt pavarësimit të organizatës, deri më tash kemi pas... Që i bjen pavarësimi, do me thonë, komplet shkuputin nga sos fshati në Austriak, apo ëmbrella e sos fshatrit? Nuk shkëputemi nga ëmbrella e sos fshatit, ne e gjenim mbështetjen nga sos fshatrat në jo në Austri, po e gjejmë në Norvegji. Edhe shkojmë ka dalje të ju pavarësur, të me tonë mi gjithë krejtë të hyrat në vend. Po nuk dalim prej ombrellës së të ne. Atë ta kena mi pasë në nëstëpë mrapa. Okay. Do t'jetë proces i vështirë kë? Po shpresojmë që jo dhe pse komi pasë. Besoni që mund të bëhen i vetë? Po shpresojmë. E ka një gjysëm pavarësim, të ashtikur ata plus 18 që i keni aty edhe mandi gradualisht, du të me marë, si me thonë, edhe na du të me marë ma shumë përgjithsi. Edhe si shtetë, edhe si institucion, edhe si njerëz, mos me lanë, si më thonë, keqë, sës fshatin, duke pas parastysh këtë mision që për e japim. Që ju e keni, në fakt edhe ato kompani do duhe me leviza, thjeshtë mos me menu veç për vete, këto centa janë shumë të rëndësishëm, edhe kompani tjera e kanë edhe atë që e quhet përgjegjësi sociale, apo jo, tek i fundit, me nda për e aty i fitimi që e gjenerojnë këtu, me nda për qëllimet të tjera. Edhe në mbështetja e institucione, për shembull, që është sos fshatri, nuk e di që është regulluar me ligj, më andaj lirohen diçka nga këto kontribute të cilat edhe janë të përveçme, duhet paguhen? Nuk e pjesë e jeme, po në pikat të shkurta për institucioneve përfitojmë si krejt organizatat e tjera, përfitojmë për mes granteve, që janë shumë simbolike, edhe që na për kujdesin për fëmijë tonë 24 orë. Jo, e me dhe plasa për kompanist, kompanija nëse jetë një të në qemë shumë. A dhe që ka letësira për kompanit të cilat bështesin fushatat të ndryshme, si në rastin për shumë, me bështet sos fushatin e fëmijëve, mandej, dikun të barazimi ka letësira? Ajo është ligji për të hyrat e korporatave, se kjo është pjesë e jemi, me institucionet nuk është që qëndrojë mirë, po me kompanit është pjesat e të hyrat e korporatave, hynë të zbritjet e lejushme që shkën 10% zbritje në qëpë se atë pjesën që e dhuram për sësë shatrat e fmi. Shumë e mirë, të me thonë që kjo është situatë vëjmë, edhe ndimën sosin, po edhe përfitonë ma dhe edhe për kompanjime. Me gjithatë, kisha pas qefë që edhe organizatat si sësë shatrat e fmive me hitë e ligji për sponsorizim, sa aty benefitet mas në janë pak më të mirë. Aja tjetër mua vetë, po. Po, ajo që ka është i mira, me siguri që nuk është në këtë domenin tënd me diskutu, po në bazë të asaj që kam lezu dhe që kam pa, numri fëmijëve të braktisur në Kosovë, viteve të fundit është në rënje, që na gëzon shumë ky fakt, por në anën tjetër fëmijët të cilët përgjatë rritës, ka nevoj për kujdesi pikrish për shkak të problemeve në familje. Shparet, e vërtet, qoftë ekonomike, sociale, ata fëmi do me thonë që humbin kujdesin prindror, vinë në sësë shumë. Gjejnë një stri shumë të mirë aty. Shpend, shumë faleminderit që erdhe sot, dhe po besoj që thjesht ja kemi dhonë një dorë kësaj fushata, dhe po shpesoj që thjesht krejt ata që janë konsumatorë në këto markete, me barazu faturë, me dhonë shumë a shumë, aqë sa kanë mundësi në njërë që me shku aty ku ka
kaq shumë nevojë. Faleminderit shpend. Faleminderit për juve për mundësinë.